drejt për drejt jemi në studio tani, siç anoncova edhe pak çaste më parë me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ervin Seljani. Zoti Seljani, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Mirë se jemi, mbrëmje. Majoranca ka votuar kodin zgjedhor, zoti Seljani, në seancë, edhe pse Rama duket se po i del kundër, edhe ndërkombëtarve kanë parasysh këtu thirrjet jo të pakta nga ana e ndërkombëtarve për të pritur Venecian, por gjithsesi në zgjedhje do të shkohet me kodin e ri zgjedhor që ka hartuar majoranca. Pse riskuar ndihet opozita? As pak, zero. Në këtë situatë e riskuar është Shqipëria, e riskuar është pa diskutim në një kurs për plasje Edi Rama dhe Partia Socialiste me faktorin ndërkombëtar dhe me bashkimin Europian, dhe pa diskutim që e riskuar është apo janë partitë reja politike, apo çdo forcë e re cila tenton të hyjë në skenën politike shqiptare, duke u penalizuar nga një kod zgjedhor i cili është bërë më së shumti për të hequr frikën e Ramës për të hyrë në zgjedhje, duke qenë i friksuar nga përballja me opozitën, sesa për të dëmtuar opozitën. Nuk ka frymë, nuk ka taktikë elektorale, nuk ka qëndrim të Edi Ramës apo të njerëzve rreth tij që ndalë rotacionin dhe ndryshimin e pritshëm politik dhe shoqëror në Shqipëri. Kështu që në këtë kuptim ai është një kod apo një vendimarrje e cila e dëmton rrugën europiane të Shqipërisë, e dëmton perspektivën europiane të Shqipërisë, e dëmton demokracinë në Shqipëri për shkak të funksionimit jo të mirë të saj me këtë lloj kodi, duke mos i dhënë barazi vota të gjithë qytetarëve, duke i ndarë qytetarët në çarqe të ndryshme me peshë specifike për votën e tyre në zona të ndryshme etj etj. Por për opozitën kjo është vetëm një zhvendosje vëmendje nga dhe po diskutim pasaj, është edhe një pjesë tjetër e cila duhet riftheksuar, që është një tradhti po e quaj unë apo një zhvendosje e Ramës nga marrëveshja e shkruar e qeshorit, ku edhe në pranit të ndërkombëtarve mori përsipër disa zotime të cilat as nuk i mbajti, as nuk i respektoi dhe akoma më tej vazhdoi pasaj duke vazhduar me dhunë për ti implementuar edhe për ti votuar në kuvend. A ka opozita një formulë për të hyrë në zgjedhje? Të gjitha partitë e opozitës dhe gjithë faktorët opozitarë do të hyjnë në zgjedhje sipas taktikës elektorale që përcakton edhe kodi i ri zgjedhor. Sigurt është që Partia Demokratike, si partia që e udhëheq koalicionin opozitar, së bashku me aleatët do të marrë të gjitha masat dhe të gjithë llogaritjet e domosdoshme elektorale për të arritur një konkluzion të qartë se si maksimalizohet më shumë vota për opozitën dhe se si përfaqësohet më së miri i gjithë faktori opozitar, i cili nuk është i vogël, i cili është për herë të parë në koalicionin më i madh, i gjithë faktori politik është në një krah dhe nga ana tjetër është Rama i vetmuar pa asnjë faktor i përçarë me partitë dalë nga Partia Socialiste etj etj. Kështu që kjo është çështja më pak shqetësuese për Partinë Demokratike dhe për opozitën. Shqetësuese është periudha derisa të vinë ndryshimi dhe kujdesi që duhet të ketë qeveria për të mos e çuar edhe më tej në katastrofë ekonominë dhe gjendjen e qytetarëve shqiptar. Megjithatë Rama kërkon mandatin e tretë, e kërkon me ngulm, dihet i sigurt për këtë, madje lëshon edhe thirrjet e tij ndaj opozitës, se me këtë opozitë që kanë përballë ndihem edhe më i sigurt. A ka diçka që e dobson opozitën në kushtet e tanishme? Po shikoj, vetë fjalimet e Ramës apo qëndrimet e përfaqësuesve të Partisë Socialiste tregojnë që Rama është i zeuruar, është shterp, është pa ide, është pa energji për të vazhduar një mandat tjetër dhe ajo që është më e rëndësishme është pa bilanc. Edi Rama sot nuk ka një bilanc, nëse do të kishte një bilanc nuk do të merrej gjatë gjithë kohën me Partinë Demokratike. Në konventën e Partisë Socialiste, delegatët e Partisë Socialiste dëgjuan konferencën e Lulzimbashës në Partinë Demokratike. Pra gjithë fjalimi i Ramës ishte se çfarë thot Basha në Partinë Demokratike. Pra çfarë thot Basha, çfarë thot doktori, çfarë thot Monika, çfarë thot Iliri, çfarë thot ky, çfarë thot ai. Pra nuk ka asnjë bilanc real dhe nuk ka asnjë përpjekje për të kuptuar gjendjen e vështirë në cilën ndodhen qytetarët shqiptarë dhe ta adresojë pasaj problematikat reale që ka Shqipëria, që janë ekonomia, që janë papunësia, që është largimi, që është humbja shpresës. Kështu që nuk ka
edhe vetë Ramën po të dëgjosh dhe përfaqësuesit e Partisë Socialiste nuk ka asnjë ide në cilën mund të ballafaqojmë, edhe besoj në çdo studio tjetër, por edhe ju do t'ju duhet shumë të kërkoni për të ballafaquar një ide ndryshe që ka Rama për të qeverisur Shqipërinë apo për t'i ofruar Shqipërisë si pilulë, po themi apo si impuls për një zhvillim më të madh, për punësim më të madh, për ekonomi më të mirë, për të patur mirëqenie për qytetarët shqiptar. Kështu që kjo tregon degradimin e Ramës dhe rënien e Ramës në nivelin e një banaliteti ku merret vetëm me persona, nuk merret me ide, ku merret vetëm çfarë bën Partia Demokratike. I vetmi lajm që prodhon Edi Rama sot është se çfarë bën Partia Demokratike. Pra Partia Demokratike përveç se prodhon lajme dhe ide dhe programe dhe qëndrime dhe njerëz, prodhon lajm dhe për Partinë Socialiste që Edi Rama merr lajm vetëm se çfarë bën Partia Demokratike. Por për te Ramës janë edhe partitë reja që krijohen apo edhe lëvizje të reja, disa prej tyre janë të dalë nga vetë Partia Demokratike, flas këtu për figura siç është zonja Josefina Topalli dhe të gjitha zhvillimet e fundit lidhur me të, Zmurizi, Hajdari, sa e dobësojnë këto Partinë Demokratike? Sepse vërtet, për të paktën kryetari i Partisë Demokratike shprehet se çdo individ apo çdo parti që është kundër Ramës është me të. Shiko, opozita është frymë, nuk është numra, dhe pa diskutim që zgjedhjet nuk janë vetëm numra, janë kimi, edhe janë ide, janë përpjekje, janë program, janë edhe njerëz. Askujt nuk mund të hiqet e drejta për të kandiduar apo për të krijuar parti politike, por pa diskutim qëndrimet në publik kanë qenë të qarta të gjithë personazheve të cilët përmendët, por edhe gjykimi i publikut ka qenë i qartë. Në të gjitha ngjarjet apo zhvillimet nuk ka qenë po themi në koezion me qëndrimet e Partisë Demokratike apo të njësuara me qëndrimet e Partisë Demokratike. Dhe thën këtë pa diskutim që si pjesëtar i fushatës së 2017, si kandidat për deputet dhe deputet më pas, unë jam i bindur që është më ndershme që të kandidosh në një sigil me vete dhe në një parti me vete, duke ofruar idet e tua, duke ofruar ekipin tënd, duke ofruar zgjidhjet e tua për problemet që ka Shqipëria, sesa ti mbi vendosesh edhe të krijosh idenë një përçarje brenda partiake, kur interesat e tua nuk konvergojnë me interesat e Partisë Demokratike. Kështu që është më ndershme krijimi i partisë dhe pa diskutim që në qëndrimin tim nga të dhënat e terrenit do të ketë humbje votash për Partinë Socialiste, sepse në 2017 jo vetëm që nuk ka qenë fushat, por votat kanë qenë vota inati kundër Partisë Demokratike dhe të quara drejt Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Kështu që kushdo që njeh skenën politike kupton që votat janë vota që ikin Edi Ramës, sepse janë votat që kishin inat apo vota mllëfi ndaj Partisë Demokratike, cilat janë vota personale. Deri tani është shpërfaqur vetëm ky qëndrim në publik i zonjës. Duhet parë më pas nëse është krijuar për në një ide të caktuar apo është krijuar për qëllime të caktuara thellësisht personale. Zoti Saliani, si do të funksionojnë këndvështrimin tuaj me aleatët e gjithë kjo situatë? Partia Demokratike në raport me aleatët? Është një vendimarrje që i takon strukturave të Partisë Demokratike, por nuk shoh që ka ndonjë shqetësim, nuk shoh që ka ndonjë problematik. Ka pasur qëndrime koezive të gjithë aleatëve të Partisë Demokratike në këto 4 vite dhe pa diskutim që do të jetë koalicioni më i madh ndonjëherë opozitar i cili do të përballet me Edi Ramën. Të gjithë votat duhet të shkojnë për koalicionin opozitar i cili largon Edi Ramën dhe në 25 prill sjell ndryshimin. Çdo vot tjetër që kalon andaj këtij është votë e cila i shërbën deri diku Edi Ramës për të arritur qëllimin e tij. Kush është kundër Edi Ramës, kush është për ndryshim, duhet votoj për Partinë Demokratike. Në 25 prill si do të shkohet në zgjedhje? A është lëvizja socialiste për integrim pjesë e listave të Partisë Demokratike? Sa lista do të shkojë? E rithekësoj që kjo është pjesë e taktikës opozitare, e cila do të ndahet në tryezën e koalicionit opozitar, se si maksimalizohet vota për Partinë Demokratike. Nuk ka asnjë rëndësi, koalicioni është i konsoliduar, nuk ka rëndësi nëse për taktikë elektorale do të jenë dy lista apo do të jetë një listë. E rëndësishme është që koalicioni opozitar ka program të qartë, ka qëndrime të qarta për diferencën me Edi Ramën.
e ritheksoi që nuk ka asnjë formulë e cila e shpëton Edi Ramën nga humbja dhe formula se si do të ketë më shumë mandate është për të përcaktuar nga tryeza e koalicionit opozitar, duke pas veçanërisht në kujdes interesin publik dhe interesin e opozitës në tërsi dhe pasaj po diskutim dhe të partive të cilat e përbëjnë koalicionin opozitar për të dalë të gjithë në të fituar nga kjo histori. Sepse pyetja që shtrohet më tepër është a do të kemi një koalicion pas së zgjedhjeve me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Kjo është e qartë. Koalicioni opozitar është i konsoliduar, i cili do të jetë para zgjedhor dhe do të jetë pas zgjedhor. Koalicionet nuk i përcaktojnë dhe nuk i ndalojnë dot ligjet i imponuara me dhunë nga njëra palë. Koalicionet i përcaktojnë vullnetet e përbashkëta të partive politike që përbëjnë koalicionet. Kështu që në këtë kuptim është tërësisht e qartë që koalicioni jo vetëm me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por dhe me PD-un, me PBDN, me Agraren, me Partinë Republikane, me gjithë partitë tjera të cilat përbëjnë atë që është koalicioni i bashkuar opozitar, do të jenë të bashkuara në zgjedhje për të mundur Edi Ramën dhe pa diskutim pasaj për të krijuar qeveri të përbashkët në varësi të numrit të votave do të grumbullojë gjithë secila prej forcave politike. Këto janë rregullat në politikë, por e sigurt është që nuk ka asnjë marifet që e çan koalicionin opozitar në koalicionin parazgjedhor dhe në koalicionin pasgjedhor. Kur ju pyeta se çfarë apo si dëmtohet nëse ndihet e dëmtuar Partia Demokratike, kam këtu parasysh edhe pjesën e të bërit të opozitë, apo ajo çka kanë përballë opozita, që është Edi Rama, majoranca, Partia Socialiste. Duket se një opozitë të fortë me majorancën apo me qeverinë po e bën edhe presidenti Meta. Sa e dëmton apo favorizon kjo Partinë Demokratike dhe opozitën? Unë nuk shoj një opozicion apo një bërje të opozitës apo daljeve jashtë kompetencave kushtetuese të presidentit të Republikës, duke qenë se institucioni presidentit të Republikës është i vetmi i pakapur nga qeveria, qeveria ka zgjedhur që të bëjë një luftë për interesa propagandistike apo për interesa se do që të kapi institucionin e presidentit, dhe ndërkohë presidentit të Republikës është duke i qëndruar detyrimit kushtetues për të mos rënë, po themi, dhe për të mos dorëzuar institucionin e presidentit të Republikës, për ta bërë një ngjyrshë dhe tërsisht moniste, siç është edhe sot qeverisja dhe funksionimi institucioneve në Shqipëri. Qëndrimet apo përplasjet institucionale kanë qenë dhe janë parimore. Kam parë që në ditët e fundit ka pasur debat për kodin zgjedhor dhe për kthimin, duke qenë se presidenti i Republikës si faktori apo si institucioni i cili i takon të bëjë dhe të përfaqësojë unitetin e popullit dhe të kombit, i takon që të tentojë të shtyjë në arritjen e një marrëveshje konsensuale dhe gjithëpërfshirëse. Zgjedhjet në këtë në 25 prill janë të qarta, Shlulzim Basha si kryetari i opozitës dhe kandidat për kryeministër dhe gjithë pjesa tjetër e faktorëve opozitar, të cilët në varësi të kontributit që do të kenë, në varësi të pëlqyeshmërisë që do të kenë në zgjedhje, do të marrin apo do të negociohet për të arritur pasaj në konkluzione të qarta për programin apo edhe për sektorët të cilët do të drejtojnë. Nuk shoh asnjë lloj dualizmi, shoh një luftë të qartë të presidentit për të mbrojtur kushtetutën në detyrimin e vet, në të drejtën e vet dhe për këtë paguhet në fund të ditës nga qytetarët shqiptar. E kuptoj. Zoti Saljani, në momentin që ju flisni me shumë siguri për funksionimin e koalicionit apo për marrëdhëniet PD-LSI, nga ana tjetër në këtë studio kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Zoja Kryemadhi është shprehur se ka edhe pika ku ndahet LSI-a me Partinë Demokratike, ku debatohet, ku diskutohet. A jeni vënë në dieni ju, apo është diskutuar mes jush se ku ndahet vetë koalicioni, le të themi? Po, pa diskutim, ndryshe do të ishim një parti politike, dhe brenda një partie politike ka pluralitet mendimesh, qëndrimesh, ka diferenca dhe ka vendimarrje të cilat pasaj arrin në një konkluzion të përbashkët për të mirën e partisë politike dhe të interesit publik. Kështu që ka pika të cilat janë të ndryshme në programet e partive politike, duke qenë se ne jemi një parti popullore, parti e djathtë dhe partia Lëvizje Socialiste për Integrim është një parti e qendrës apo e qendrës së majtë. Diferencat të cilat janë ideologjike, diferencat të cilët në qëndrime gjatë diskutimeve mund të jenë të ndryshme, por në fund arrin në një konkluzion të përbashkët dhe arrin që të dalin me qëndrime të përbashkëta. Nuk shoh asnjë qëndrim apo asnjë aksion të opozitës i cili të ketë qenë ndryshe nga Partia Demokratike dhe
ndryshe nga partia Lëvizja Socialiste për Integrim, apo nga partitë të tjera të koalicionit. Ka një unifikim dhe qëndrim të bashkuar për të gjithë aksionet e rëndësishme politike të opozitës, por pa diskutim edhe për gjithçka tjetër që ka të bëjë me opozitën dhe mënyrën se si e shikon të bërit opozitë partitë ndryshme politike në Shqipëri. Ju thoni se opozita është shumë e sigurt për të hyrë në zgjedhje, se janë ditët e fundit e Tiranës, se opozita do të fitojë, do të jetë qeveria e ardhshme. Nga ana tjetër, pas kaq kohësh, a kanë nxjerr Partia Demokratike mësime nga braktisja e parlamentit dhe mos pjesëmarrja në zgjedhje? Cilat janë këto mësime? Shiko, pa diskutim që nëse e marrim dhe kemi për llogaritje në gjithë çfarë nxori në sipërfaqe dhe shpërfaqi lëndja e mandateve, është që nxori një qeveri e cila është tërësisht e painteresuar për të respektuar institucionet, e cila edhe duke qenë në parlament nuk është se kishim në një rol specifik, sepse kur shkelesh e kushtetuta dhe rregulloria, i vetmi instrument që kanë partitë opozitare është të çojnë në gjykatën kushtetuese votat apo firmat për të bërë këtë. Ne i kishim, por nuk kemi dhe nuk kishim në atë moment dhe nuk kemi asot gjykatë kushtetuese. Arbitrariteti vendimeve të kuvendit ishte i paimagjinueshëm dhe po njësoj propaganda që jemi të gjithë njësoj ishte në nivellet më të mëdha në atë kohë. Besoj që djegja e mandateve i dha një arsye qytetarëve shqiptar për të bërë diferencën, që ne nuk luftojmë për interes personal, ne nuk luftojmë për karrige, ne luftojmë për interesin publik dhe pa diskutim që pas lënies së mandateve, Partia Demokratike ka marrë mbështetje më të madhe nga faktorët ndërkombëtar. Sot e shikoni që pavarësisht qendrimeve fillestare në kusht përplasje me Perëndimin në shtet Tirana, ndërkohë që Partia Demokratike është të drejtë në saj për të kërkuar zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Nuk besoj se ka edhe do të mbjetonte në një parlament, në një vend botës, kur drejtuesit kryesor të parlamentit dhe të qeverisë dalin në përgjime siç ishte dosja e Dibrës apo dosja e Durrësit. Edhe sot e kësaj dite nuk kanë dëshkim të këtyre krimeve. Imagjinoni që ne të ishim fasadë në një parlament i cili nuk ishte legjitim. Po çfarë keni bërë gabim, zoti Saliani, se këto që thoni, i kemi dëgjuar shumë herë, i thoni, i rithoni. Por cili është ai gabim që ju nuk duhet ta përsërisni apo që keni nxjerrë mësime nga kjo? Nëse do të ishte gabim, nuk do të bëj argumentin që ishte vendimi i duar. Edhe sot pa diskutim që ka gabime. Çdo gabim apo çdo qëndrim i cili mund të ishte bërë më mirë, diskutohet edhe rregullohet. Unë do të them që qëndrimet e forta të Partisë Demokratike, siç ishte djegja e mandateve dhe lënia e mandateve, ishte një qëndrim i cili me kohën po tregon që ka qenë i duar për të mobilizuar më shumë njerëz rreth opozitës dhe për të siguruar një besueshmëri më të lartë në opinionin publik. Pra ky ishte qëllimi themelor dhe ndërgjegjësimi i faktorit ndërkombëtar. Po ta shohim në këto tre këndë shikimi, pa diskutim që opozita është e fituar, ndërkohë që nuk e di se ku mund të jetë gabimi në këtë rast. Okay. Ndalemi pak në një tjetër pikë, zoti Saliani, ju dilni në media, jeni në studio, faleminderit që jeni në studio për të reaguar në fakt edhe për herë të parë, pas vendimit të komisionit, u përcoll me habi lajmi se në Partinë Demokratike u vendos shtyrja e aprovimit për ju. Fillimisht, si e përjetuat këtë vendim? Spari njërë, unë doja të falenderoja dhe vlerësoj edhe pyetjen, sepse pa diskutim, kam një mirënjohje të madhe për gjithë opinionin publike dhe për gjithë qytetarët dhe demokratët, të cilët kanë pasur një reagim apo një interes të madh në këtë javë për këtë vendimarrje të komisionit. Nga ana tjetër, për vendimarrjen edhe sugjerimin e komisionit, ka një qëndrim shterus nga ana e Partisë Demokratike. Ajo që... Ju si e përjetuat, si ju erdhi ky vendim? Shiko, unë në politikë dhe në Partinë Demokratike jeni figurë me kontributë. Kam marrë pjesë në opozit, jam bashkuar në opozit, kam sakrifikuar edhe jam përplasur ballazi me qeverinë dhe pa diskutim që aty kam qenë, këtu do jem dhe do të vazhdoj të jap kontributin tim në Partinë Demokratike, por dua të them disa fjalë për komisionin edhe për procesin që Partia Demokratike ka ndërmarrë. Ky është një proces i cili për herë të parë një kryetar i cili është i stilit presidencial me autoritet të madh, siç është Lulzim Basha, i zgjedhur me një anëtar një vot, delegon prej pushtetit vet për prej autoritetit vet në institucione dhe instanca të tjera vendimarrje
për ta demokratizuar edhe më shumë partinë politike. I gjithë procesi ka qenë një proces i cili e çon në tre faza, në propozim, në seleksionim dhe më pas në miratim tek anëtarësia dhe pa diskutim pse është edhe vendimi apo sugjerimi i komisionit i cili do themi sitet do sheshohet nga institucionet tjera vendimarrëse në parti për të arritur në një qëndrim të caktuar. Asnjë ushqim nuk ka vërë dramën, interesi primar për mua, ashtu si dhe për Partinë Demokratike, është që ne të jemi të bashkuar në 25 prill për të arritur zgjedhjet. Ajo që e kam thënë edhe e them prap, unë në kaq vite politik, kam arritur të kuptoj edhe kam ndërtuar një profil duke parë si mision politikën edhe jo vetëm si profesion, dhe e di qartë se cili duat të jemë politik dhe cili nuk duat të jemë politik, pra cili është modeli që unë ndjek dhe cili është modeli që unë përbus, kështu që unë do të vazhdoj të bëj politik. Cili model përbus? Pa i dhe asnjë lloj rëndësie, besoj që aktiviteti im politik në 8 vite i në sy të medias, të publikut e ka dhënë qartë. Unë kam qenë prerë pranë qytetarëve, pranë demokratëve të cilët kanë sakrifikuar vend të punën në një opozitë më e vështira. Ndonjëherë, e cila ka hequr njerëz nga puna, e cila ka futur njerëz në burg janë sot nëpër procese, një opozitë e cila ka rrezikuar gjithçka për ballë një qeverie e cila ka bler cilin do për interes si në vetë, por përveç opozitës. Kështu që në këtë kuptim, nuk ka asnjë lloj shqetësimi, ka vetëm një dhe një, po themi, qëndrim apo mesazh. Bashkimi i Partisë Demokratike, mos krijimi i asnjë. Këto i dim, zoti Saliani, i dim, madje gjithë komisioni për Partinë Demokratike, për leadershipin e saj, është një sukses. Nga ana tjetër, ju komisionin si e vlerësoni? Dua më tepër të më flisni ju personalisht, përsa i takon edhe vetë figurës tuaj, që momentalisht do të ishte e pa vend që unë të vlerësoja një komision i cili komisionin që mori vendimin për ju, i cili më ka vlerësuar mua. Pa diskutim që qëndrimi im është që çdo vendim, nuk ka vendim të një komisioni apo të çfarë do lloj instance vendimarrëse e cila nuk ka hallka dhe balanca të cilat do kontrollojnë dhe balancojnë, nuk ka pushtet arbitrar dhe abuzues të asnjë institucioni në Partinë Demokratike, ashtu siç edhe në çdo institucion tjetër dhe qëndrimeve po themi subjektive të mia apo të kujdo tjetër, nuk kanë asnjë interes publik. Interesi publikut është që të gjykojë vendimet që marrin institucionat që janë në dritën e publikut. Kështu që gjykimi publiku mund të jetë kurioz për një figurë siç thoni edhe ju me shumë kontribut në Partinë Demokratike, shumë pranë kryetarit të Partisë Demokratike në shumë kauza, dhe nga ana tjetër ka një vendim të tillë i cili ju s'po përgjigjeni, e prisnit apo ju surprizoi ky vendim? Gjykimi im është i qartë. Gjithë procesi i Partisë Demokratike, propozimit dhe i votimit në anëtarësi dhe i seleksionimit kandidaturave ka qenë një proces model ku Lulzim Basha ka demokratizuar dhe më shumë Partinë Demokratike, por pa diskutim që kësaj nuk mund të përjashtoj asnjë pluralitet mendimi, qëndrimesh ndaj njëri tjetrit dhe tjerë e rëndësishme është që ne në fund shkojmë të bashkuar për të mundur Edi Ramën. Kështu që nuk do të dua të jap asnjë ushqim me Diramës, orë në quaj të ezauruar, sepse komisioni flet me sugjerimin apo me vendimin e vetë, unë nuk mund të gjykoj gjykusin në këtë moment, gjykusi mi drejt i vendimarjeve të cilat janë në sy të publikut, është publiku dhe janë demokratët. Nuk ka diskutim që unë diem, po themi, përgdhelur, që kam qenë më i preferuar apo më i votuar nga demokratët e qarkut të Korçës. Dhe do ju vinte keq nëse ju nuk do të ishit pjesë e listave të Partisë Demokratike për 2021? Nuk flas më nëse do të ishte një vendim i tillë, do ta pranonit me kaq pozitivitet sa tani zoti Saliani? Unë politikën e kam mision, do të jem me Partinë Demokratike në çdo rast. Vendimarrjet në partitë politike nuk mund të jenë arbitrare, nuk mund të jenë të njashme, nuk mund të jenë pa kaluar në të gjitha filtrat e duhura. Vendimarrja është e qartë, e përcaktuar dhe e thënë, po themi, qartazi nga deklarata zyrtare e Partisë Demokratike. Në çdo moment, në çdo rast, po e them dhe do ta them për herë, unë nuk i ve flakën për interesin personal, mundit, sakrificës, përpjekjes së mira e mira demokratëve të cilët kanë sakrifikuar në këto 8 vite. E rëndësishme është që të gjithë bashkë ne të shkojmë të bashkuar për fitoren e zgjedhjeve të 25 prillit. Ky është mesazhi vetëm që kam. Po, përmendët interesin personal dhe unë dua t'ju pyes
pikërisht e ka patur në një përplasje personale mes jush dhe në një prej antarve të komisionit? Nuk besoj, nuk... Se kjo është të riushqej debatin, por nuk ka asë një loj qëndrimi apo përplasje personale. Unë kam pas qëndrime publike të cilat janë të didura publikisht që nuk janë në të njëtë gjatësi vale me antarët e komisionit. Kjo është publike, është të shkuara e cila mbetet pas dhe tashmja dhe artmja e cila vjen për ta quar Partinë Demokratike drejt fitores. A ka inate të së shkuarës këtu? Nuk besoj, unë nuk kam minatë dhe nuk mbaj natën në politikë, unë u dhiqem nga parimi se si shkojnë drejt fitores. Edhe këtë nuk mund të them, por deri sa është një gjykim i shprehur prej tyre, një gjykim subjektiv. Në gjykimet cilat janë të matshme, e ritheksoj që unë jam ndër personat më të votuar, jam e rezultatin më të mirë dhe pa diskutim, jam për kontributin publik, nuk mund të flasë për vete, mund të flasë kushdo prej demokratëve apo njerëzve cilat më mbështesin. A duhet përsëritur kjo përvojë e Partisë Demokratike që kandidaturat i përzgjedhin komisioni, antarët e komisionit? Shikon, nuk ka vendimarrje e cila nuk ka gabime, por ashtu si që ka ndodhur nga fillimi deri në fund në këtë proces, vendimarja është tërësisht legjitime, është tërësisht demokratike dhe është një proces i cili e demokratizon më shumë Partinë Demokratike dhe i hap po themi një rrugë edhe partive tjera politike. Shikoni që Edi Rama gjatë gjithë kohës merret me procesin në Partinë Demokratike dhe nuk merret se çfarë do të bëj vetë. Kështu që Lulzim Basha ka meritën e padiskutueshme që një pjesë të autoritetit të vet për të mos u quajtur lider autoritar apo arbitrar e ka kaluar institucione vendimarrëse për të dalë pasaj në përfaqësuesit më të mirë të cilët do të përfaqësojnë Partinë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit. Pa diskutim që procesi i propozimit edhe i votimit tek antarësia është një proces i cili është për të përshëndetur ashtu siç dhe puna e komisionit për filtrimin e kandidatëve. Gjykimet subjektive pasaj nuk besoj se vlen as të mia dhe të askujt tjetër. Procesi është për të përshëndetur. Doja, u vendos në sinkron të zotë Saljani, kur t'ju kemë edhe e tjetër në studio, për cili do qoftë vendimi për ju, nështë ato unë i uroj më të mira, gjithsesi. Pa diskutim. Zotë Saljani, keni komunikuar ju me kryetarin e Partisë Demokratike gjatë staj kohë? Qëfar mardonjesh kam mes ju shtani? Gjatë gjithë kohës jam komunikime, jesh kryetari e Partisë Demokratike, unë jam një prej personave politikë, të cilët krye aktivitet edhe në emër të Partisë Demokratike, kështu që komunikimi si për është komunikim institucional dhe komunikim për të avancuar projektet, idet apo kauzat e Partisë Demokratike. Unë nuk jam një person privat, jam një person i cili funksionoj në bazë të rregullave që Partia Demokratike... Po për këto zhvillime që po flasim, keni folur me zotin Basha? Procesin dhe për regullat. Unë nuk jam i veçam nga gjithë kolegët e tjerë. Njërë kanë ndryshuar diçka mes jush, është vion tjetë e njëta mërdhënë? Absolutisht asë njërë. Nuk ka asë diferencë, nuk i gjykoj asë njërë qëndrimet publike apo qëndrimet mes kryetarit e një partije politike cili ka detyrimin për të mbajtur hipotekën e kontributeve të gjithë partijës politike dhe të personave të veçantë të saj të cilët në momentet të caktuara kanë edhe ambicje, interesa personale të cilët duan të avancojnë dhe kjo është tërësisht e lishme në politikë. E qartë, do duhet që fashim tani, ftoj regjizorin Gzim Zotaj tani të najap një material për sajta konë Korçës. Ju jenë që në takim me simpatizant në Korçë, keni bërë një video selfie, e shohim, e rindjekin dhe njërë bashkë, e keni postuar në profilin tuaj në Facebook, si reagim tuaj në fakt të parë pas vendimit. E ndjekin pak dhe këte jemi në studio. Është një kënajsie jashtë zakonshme që nga Korça t'ju falenderoj me mirënjohjet për kontributin e Stop!
ishit këtu, pra në Korçë, zoti Saliani, dhe a ishte kjo një përgjigje për komisionin? Këtë bëj për erë, këtë bëj gjithmonë, dhe nuk ka asnjë gjë të veçantë përveç se momentit në cilin ka marrë më shumë vëmendje për shkak se ka qenë një sugjerim i komisionit, po. Kjo është puna që unë bëj, takimet e përditshme me qytetarët, në këtë rast ishin takime me strukturat e Partisë Demokratike për të dhënë mesazhin e qartë, për të qenë të bashkuar dhe për të vazhduar punën për të fituar në përballjen me Tiranën në 25 prill. Kështu që besoj që entuziazmi apo situata duket e qartë, energjia pozitive për ndryshim duket qartazi dhe mbështetja për Partinë Demokratike është në nivelet më të larta që ka qenë ndonjëherë. Dhe ju këtu dëshmoni edhe simpati për ju apo jo? Këtë doni tregoni në këtë video selfie. Kjo është një qëndrim në të cilin unë nuk e kam ditë se çfarë thon njerëzit kur unë bëj selfie, unë tregoj të gjithë dispozicionin tim apo të gjithë përpjekjet e mia për ta çuar Partinë Demokratike në fitore dhe për të mos lejuar që askush të ushqejë me gjëra të paqëndra propagandën e qeverisë apo akoma më keq të gënjejë qytetarët në terren për duke prodhuar lajme të rënda. Kjo që është një qëndrim i cili besoj që nuk ka asgjë të veçantë përveç se kohës në të cilën e zhvilluar. Unë gjithkohës kam zgjedhur këtë mënyrë të bërit politikë, kam qenë me qytetarët, kam qenë aty ku problemi ndodh, kam qenë aty ku skandalet apo korrupsioni i madh qeveritar apo shkelja e ligjit ka qenë më madhe, të njëjtën gjë bëj edhe tani. Pra nga politika dhe në politikë qëndron vetëm një çështje në themel, është vota. Vota të largon nga politika, vota të sjell në politikë. Gjithë kontributi tjetër mund të jetë akademik, mund të jetë i ideve, mund të jetë i përpjekjeve, por votat ul ose të ngren politikë. Ju thoni që këtë bëj për herë zoti Saliani, por takimet të tilla në kohë pandemie në fakt nuk janë më shumë vënda. Nuk ka asnjë shkelje të ligjit. Me maska ishin në distancë, që janë me maska, janë me distancë, por në momentin final, siç ka qenë përfundimi i takimit, ka pasur edhe një dyndje të njerëzve të cilët kanë qëndruar jashtë dhe duket që ka një masivitet, por është me maska dhe duket diferenca e qartë. Ashtu siç kemi bërë thirrje çdo ditë që shqetësimi kryesor në këtë periudhë për Partinë Demokratike është shqetësimi që kanë qytetarët për shëndetin e tyre dhe të familjarëve të tyre, për ekonominë e tyre dhe të njerëzve që mbajnë familjen dhe për gjithë shqetësimin që vjen nga pasiguria se çfarë do të ndodhë të nesërmen për shkak të mungesës kapaciteteve, të papërgjegjshmërisë qeverisë apo të mosmarrjes së durat nga ana e qeverisë, të cilat për fat keq dhe nëse do të ndodhë që do të kemi vendime më të forta do të jenë tërësisht përgjegjësia e Edi Ramës dhe e qeverisë. Ju thatë pak më parë se nuk duhet i japim ushqim Edi Ramës. Unë dua t'ju pyes, dhe në fakt kërkoj një koment apo një reagim tuaj në lidhje me deklaratat më të fundit të zotit Berisha lidhur me ju si përgjigje ndaj Edi Ramës. Për Salianin nuk vendos as Edi Rama dhe as Sali Berisha, është fest e parakoshme e Edi Ramës. Janë forumet e partisë që vendosim për Salianin. Qëndrim korrekt, qëndrim edhe vlerësim, por ka mbajtur një qëndrim i cili është brenda kornizës së deklaratës së partisë që vendosin forumat e Partisë Demokratike. Pra, besoj që është në një kontekst ku është pyetur me pyetje të tillë. Është vlerësim për mua, e theksoj edhe njërë tjetër dhe mirënjohja për gjithë opinionin publik dhe mediat dhe njerëzit të cilët e kanë kthyer si çështje, por është momenti për t'i dhënë, po themi, të paktën në publik, për t'i vendosur kapakun dhe për të lënë në vendimarrjen e qartë të strukturave të Partisë Demokratike për të marrë vendimin e durë mbi bazën e kritereve të performancës, të kritereve të shkruara dhe të statutit. Besoj që ky duhet të jetë i të njëjtit qëndrim edhe gjithë pjesës tjetër që ju e shikoni, që çdo tentativë apo çdo sulm apo çdo përpjekje për të krijuar një fakt të paqenë në Partinë Demokratike, siç janë media të afërt të majtës që e pompojnë, është i pavërtetë dhe ne vazhdojmë të jemi po njësoj në punë për të larguar Edi Ramën dhe për të mbledhur sa më shumë vota për Partinë Demokratike. Shumë faleminderit zoti Saliani që ishit me mua në studio që ta mbash intervistën. Përfundimisht